Kur bëhet fjalë për reformë zgjedhore, nuk mund të nënkuptojmë një reformë zgjedhore të plotë, nëse nuk bëhet reformatimi i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, i cili në fakt është Komiteti Qendror i Zgjedhjeve të Partisë Socialiste ose të Rilindjes. Dhe faktikisht opozita nuk kërkon asgjë që si takon, por kërkon një garanci që procesi zgjedhor dhe proceset zgjedhore që do të jenë në vimësi të jenë të lira dhe të ndershme. Dhe kemi parasysh që Komisioni Qendror i Zgjedhjeve është institucion shumë i rëndësishëm, kushtetues, që bën menaxhimin e gjithë procesit. Kemi një presion të jashtëzakonshëm nga antarësia e Partisë Demokratike, nga militantët, nga qytetarët shqiptar, nga opozita në përgjithësi, sepse situata është mërzitësisht e keqe. Kemi presion pozitivist për protesta dhe manifestime. Ne kërkojmë garanci kushtetuese dhe garanci patjetër në rastin e certifikimit biometrik dhe garanci teknologjike. Me tendra merret qeveria pastaj, që i bën natën, bën tendra 24 orë, shfrytëzon pandeminë, shfrytëzon tërmetin për 24 orë, por kjo është histori tjetër.